Të nderuar shikues, u rikthyem me personalitetin në studio, ku edhe gjatë ditës së sotme do të flasim mbi një veprimtari dhe biografi të një personaliteti tjetër, ashtu siç e theksuam dhe ditë më parë që ne dhe si shqiptar mburemi me të arriturat e shqiptarëve dhe jashtë vendit tonë. Prandaj dhe jemi këtu për t'i promovuar pikërisht këta të arritura. Sot në studion tonë kemi nderin që të kemi një profesor të sociologjisë filozofisë që ushtron profesionin e tij në Hamburg të Gjermanisë, është ky zotëri Beqir Kalemani. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Faleminderit dhe mirë se ju gjeta. Ne kishim kënaqësinë që të kishim dhe bashkëshorten tuaj në emisionin tonë, me cilën kemi folur gjëre gjatë për veprimtarinë dhe biografinë e saj, se si ka arritur atë sukses në një vend siç është Gjermania, mbi gjitha një shqiptare e vendit tonë, me cilën dhe ne mburemi. Por do flasim edhe për sukseset dhe të arriturat e juaja. Fillimisht pak do na interesonte të na flisni mbi biografinë tuaj. Sa i përket shoqes time, ajo me shumë sakrificë ka arritur në sistemin gjerman të bëj reforma në sistemin e arsimit, dhe natyrisht është shumë e njohur dhe shumë e lidhur me organet e ministrisë dhe shkollat e Hamburgut. Prandaj ka përgjegjësi, por natyrisht edhe e ka fjalën kryesore. Do me thënë, pa atë personalitet, shkollat e Hamburgut të kanë vështirë të bëjnë diçka për integrimin e fëmijëve shqiptar në Hamburg. Dhe kjo është shumë e bukur kur shohim një përkrahje kaq jashtëzakonshme të juaj ndaj bashkëshortes tuaj. Kjo me siguri që është një motiv për të punuar sigurisht ajo edhe më shumë. Natyrisht normal, njeriu që punon edhe duhet t'i jepet një stimulim, motivacion, por padyshim i meriton të gjitha. Unë do doja pak tani të fillojmë të flasim edhe për juve dhe për personalitetin tuaj, biografinë tuaj. Si arritët të depërtoni në sistemin e Gjermanisë? Faleminderit, unë kryesisht jam nga fshati, malësia e Sharit, do me thënë fshati Bozovës, me siguri keni dëgjuar në përmet figurave shumë përmendura, si që ka qenë, do me thënë, themeluesi i Universitetit të Tetovës, Fadil Sulejmanit, dhe dihet biznismeni me përmasa ndërkombëtare, shumë i njohur Lazim Destani. Unë vi po nga i fshat, shkollën fillore kam kry në fshat, në atë kohë në sistemin Jugoslav kishte vetëm 4 klasë. Pastaj shkollën nga e 4-ta deri në 8-ën ishte në fshatin Veshall, mirë po unë nuk pata fatin të kryej deri në klasën e 8, por rap në qytet, do me thënë nga fshati, dhe fillova shkollën fillore në Istiqbal. Pastaj gjimnazin gjithashtu e bëra në Tetov. Natyrisht studimet i fillova në Prishtinë, në degën e filozofisë, sociologji, ku arrita të diplomoj atje, dhe pas diplomimit, për arsye se diplomova para kohë një semestër, kam punuar pak si asistenti profesorit Alidida të sociologjisë. Në atë kohë, flitet për vitet 83-84. Kjo ishte një biografi e shkurt sa i përket sistemit ish Jugoslav, që zgjati deri në diplomimin tim në 1986. Në këtë kohë, Jugoslavia veç kishte marrë atë pjetën, si që dukte, dhe kasapi i Ballkanit u përgatiteshte për sakrifikimin e shqiptare, për asimilimin dhe natyrisht kryesisht për shkatrimin në përgjithësi të kulturës shqiptare. Ai përgatiteshte për luftë dhe bazat e tij kryesore bazoheshin në filozofinë e traktatit të Çubriloviçit. Çubriloviçi në traktat ka pas pika kryesore se si duhet zhdukur etnitetet tjera në Jugosllavi, respektivisht shqiptarët. Edhe ka pas ligje rregulla të posaçme se si duhet zhdukur. Do me thënë, ose duhet të bëhet asimilimi, ose duhet në përmes kontratave që janë bërë me të tjerët, me Rusi, me Turqi, të ikin shqiptarët. Nëse nuk ikin, do me thënë të bëhet asimilimi, martesa nërmjet shqiptarëve dhe jugoslave,
dhe kryesisht ata që nuk ikin fundit të vriten. Faktikisht, krye kasapi Jugoslav atëherë edhe e praktikoj këtë gjë, që filloj me luftën në Sloveni, e pastaj në Kroaci masakrat e Srebrenicës tihen, edhe me Bosnjan. Ne patëm fatin që Bashkësia Ndërkombëtare dhe NATO reagoi dhe ne shpëtuam. Unë në atë kohë kushtet e vështira, papunësia e madhe se të gjithë studentët që marronin diçka në Universitetin e Prishtinës quheshin truri i irredentizmit. Do më thënë, ne ishim ata që prishim Jugoslavin, ne ishim ata të padëgjuar, ne ishim ata që donim të shkatronim si pas asaj politike. Këta ishin, si të thuash, të bësh limunin e ëmbël. Të bësh limunin e ëmbël duke i hudhur sheqer. Nuk mund të bëhet ajo. Pastaj gjendje e vështirë, jo vetëm e imja, po e gjithë shqiptarëve dhe filloi vala e migracionit, pastaj dihet erdhi lufta, dhe kështu unë pata fatin të njoftoj zonjën që e keni pas në studio dhe ika në qytetin e Hamburgut në Gjermani. Natyrisht, kur njeriu ndron ambientin, kur ndron kulturën, së pari duhet të ketë kohë që të shoh ndryshimet, të bëjë një komparacion. Një person i cili jeton në një ambient tjetër është si një foshnjë, si një fëmijë që duhet të fillojë çdo gjë nga e para. Do me thënë, duhet të fillohet së pari gjuha. Gjuha është mjet komunikimi ku hapen shtigjet e jetës për integrim në strukturat e pushtetit apo të Gjermanisë Federale në atë kohë. Në vitin 1990, isha për herë të parë në Hamburg, edhe bëra regjistrimin pashtu të degëstime në sociologji dhe si nëndek mora filozofin dhe ndjeka studimet edhe atje. Natyrisht jeta i ka vështërsitë e veta, na lindi djali dhe kështu gjendja jonë ekonomike nuk ishte bashkë e mirë. Kam bërë punë të ndryshme edhe pastaj fillova të bëj edhe shkolla tjera, specializime, fillova të bëj për shembull specializime kam punuar në për shkollat e Hamburgut me fëmijët dhe me të rriturit, gjithashtu në drejtimin si të them të strukturave, në drejtimin e shëndrimit dhe integrimit të rive në sistemin gjerman. Natyrisht faktorët për integrim janë të nduarshme. Së pari duhet do me thënë të dihet gjuha dhe prandaj të kuptohet dhe natyrisht të njihen ca ligje që vlen për të huajt në Gjermani. Kështu, unë do me thënë fillova të punoj. Kam punuar përveç shkollave edhe me të ri, kam punuar edhe me të ri me sjellje asociale me narkoman, kam punuar në për këshilltore, dhe pastaj kam kryer edhe shkollat e ekonomisë dhe kryesisht u përcaktova në sistemin e mjekësisë, bëra edhe një shkollë për infermier. Ku sot ende punoj, do me thënë me një pacient, bëj do me thënë për kujdesje sociale të pacientëve me smundje të ndryshme nervore, ku për shembull shumë pacient kanë ankthin, frigën e jetës, pashtu edhe shumë të ri me sjellje asociale, nuk e din se çfarë do të ndodhë nesër me jetën e tyre dhe kanë nevojë për shembull për këshilla edhe metoda psikosociale. Kurse për sa i përket të rriturve, gjithashtu ka njerëz që kanë lloj-lloj smundje psikosociale, depresionet,
të cilat në mënyrë medikamentöze, do më thënë në mënyrë me ilaçe nuk shërohen, shumë ata ndihmojnë, por natyrisht sot në Gjermani ka metoda shumë të zhvilluara psikosociale dhe mundësojnë që ta rikthejnë rrugën për shembull drejt humbjes së jetës, të bëjnë një jetë më të lumtur. Në fakt është shumë interesante dhe shumë e bukur që të dëgjosh historitë të tilla dhe vërtet janë shumë interesante edhe për mua që të dëgjoj dhe të kuptoj se si shqiptarët kanë filluar që kanë qenë dhe kanë vazhduar të integrohen edhe në një vend tjetër. Dua të flasim pak pikërisht për këtë integrimin e shqiptarëve në Gjermani. Domethënë ju jeni nga afër, keni kontakte të jashtëzakonshme me shqiptarët atje. Sa janë të integruar? Shife, mendimi im të flasësh për shqiptarët në Hamburg, unë kisha thënë në mënyrë parciale, shqiptarët ende nuk njihen, si nocion, po, si komp, pa dyshim. Historia e shqiptare njihet edhe në përmes mediave, po edhe nga kulturat e huaj. Natyrisht këtë mundësoj do më thënë luftat që u bën, prandaj e mundësuan të tjerët, edhe ne si shqiptar njihemi më shumë nga intelektualët tjerë, qoftë angles, amerikan apo gjerman, se sa nga intelektualët tonë. Kryesisht për integrim në një sistem, si që është Gjermania, dhe kushtet e integrimit janë pothuajse për të gjithë nacionalitetet. Sot në Gjermani, si pas sociologëve, mund të flitet për një shoqëri multikulti, do me thënë shoqëri me shumë kultura, e tash integrim, do me thënë shtresim në një etnitet më të madh, ku aftësia e individit, apo e etnitetit, varet se sa do t'i ruaj vlerat e veta, kulturore, adetet, normat, morale, e tjera. Pikrisht në këtë pikpamje, ne si shqiptar, nuk kemi shumë aftësi, sepse kultura gjermane lejon integrime. Natyrisht në përmes faktorëve që i ka përcaktuar kushtetuta gjermane. Për shembull, një person të integrohet në varet nga cili vend vin. Nëse personi i takon bashkësisë europiane, do me thënë vlejnë rregullat tjera. Mirë po, edhe në vetë bashkësinë evropiane, sa kam lexuar unë, për shembull, pa marrë parasysh a vinë ndonjë person nga shtetet baltike, Letuanis, Estoanis, apo nga Bullgaria, nga Hungaria, Rumunia, kanë një tretman tjetër. Ata duhen së paku të kenë sigurimin në shtetet e tyre. Edhe, sipas një statistike, kam lexuar se së paku për integrim duhet të kesh edhe rrogë, dikundi një statistik thot deri 66.000 euro, duhet bruto do me thënë, të kesh të ardhurat vjetore dhe mund natyrisht nëse i takon Bashkisë Evropiane, je i lirë të lëvizësh në këta shtete, po ndryshe këta shtetet që i përmenda kanë një rregullim në krahasim me shtetet që i takojnë Bashkisë Evropiane, por janë më të zhvilluar. Kur bëhet fjalë për integrim, do me thënë integrimi, sistemet gjermane, sa kam kuptuar unë, përdorin integrimin amerikan. Kultura amerikane ka lejuar edhe ka bërë një përparim të hatashëm, sa i përket gjendjes sociale, do më thënë struktura amerikane ma nuk është e pastër si amerikan, por është një multikulti shoqëri, ku lejohen të drejtat, lejohet do më thënë shprehja e fjalës së lirë, ku lejohet mendimi demokratik dhe krijimi i shoqërisë në baza të lira demokratike. Kurse në Gjermani, do me thënë, për tu
bërë integrim i një etniteti, pa marrë parasysh nga cili vend është, duhet së pari të mësoj gjuhën gjermane. Gjermanët kanë caktuar, për shembull, për gjuhën më të lehtë nga kurset A1, A2, B1, C, kjo është një kurs më i lartë që vlen kryesisht për gjuhën shkencore, në të kuptimin më të lartë. Natyrisht shqiptarët mundohen me aq sa kanë aftësi, me aq sa i kuptojnë strukturat shoqërore gjermane, sa i kuptojnë ligjet dhe rregullat. Ne kemi fat të madh që jetojmë në një shtet demokratik, në një shoqëri demokratike ku liria e njeriut është prioritare, edhe në kushtetutën gjermane, sa di unë, është do me thënë si e slogani parë, digniteti njerëzor është mbi të gjitha. Edhe nuk bën shkatrim dignitetit, por vlerësohesh në bazë të aftësive. Natyrisht, si kushti i parë integrimit është, do me thënë, mësimi i gjuhës. E pastaj, për shembull, nëse mëson gjuhën, të hapen dyerët e strukturave në për institucionet shtetit gjerman, edhe let mund të komunikohet, edhe natyrisht mund të arish me përpjekje atë që ti donë të bëjsh apo të punon. Në fakt folëm për integrimin, por unë dua të ndalem pak edhe një tjetër fenomen që është asimilimi i shqiptarëve jashtë vendit, konkretisht në Gjermani ose në Hamburg, por më intereson fakti edhe nga ana apo pikpamja sociologjike që është dhe puna juaj, faktorët të cilët ndikojnë në asimilimin e këtyre shqiptarëve. Unë nuk do të kisha përcaktuar në të kuptimin si asimilim. Natyrisht ka shumë mendime dhe divergjenca në definimin e nocioneve sociologjike, por asimilim, për shembull, fjala ka të bëj, me sa di unë, rrjedh nga latinishtja asimilare, që ka të bëj diçka me tretje, për shembull, kur ka të bëj me organizmin, ne marrim një ushqim, asimilojmë dhe tretet, ne jemi organizëm që kena marrë asimilimin dhe gjendet substanca në organet tona, në organizmin tonë. Por asimilime shoqërore në sistemet demokratike sot nuk mund të themi në forma të egra, se asimilim fjala është pak e tepërt, si të them ka kuptimin shumë më të egër, unë kisha thënë rreshtim, sepse deri ne sa atje kemi shkuar, natyrisht kushtet kanë qenë të ndryshme, po kryesisht shqiptarët që kanë emigruar në Gjermani, po gjithkund në botë, janë kushtet ekonomike. Pse natyrisht ka të bëjë edhe me sistemet politike që ekzistojnë në shtetet tona, se edhe pak më para thash se të definojsh në Gjermani shqiptar, njihet vetëm shqiptarët e Shqipërisë, sepse e kanë pasaportën shqiptare. Pa marrë parasysh a është i komunitetit rom, a është i komunitetit grek, faktikisht ka pasaportën edhe njihet. Po për na, shqiptarët e Maqedonisë, është shumë problematike, edhe ata natyrisht na njohin ose si ish Jugoslav, si më para, që ishte një shoqëri, një sistem federativ i përbër me multikultura, po ajo nuk pranonte në atë kohë, dhe ishte puna se kishe pasaport jugoslave, njiheshe si jugoslav. Edhe ne tani, atje nuk mund të flasim ne, si natyrisht sistemet demokratike lejojnë, historia jonë njihet, ka mjaft vepra, ka mjaft populli ekziston, por hapen dilema, kurse ti futesh me pasaport në për institucionet gjermane edhe thunë, ja, shqiptar,
duhet me përcaktu, do më thënë, jemi shqiptar të Maqedonisë, shqiptar të Malit të Zi, shqiptar, tash Kosova veç është e njohur, megjithatë kjo është problemi jonë, është e meta e jonë, e tash pse kështu ka të bëje me shumë faktor historik, po natyrisht edhe me zhvillimin dhe intelektualizmin tonë. Me qenë se ju pak më herët përmendet shqiptar nga Maqedonia, mendimi juaj apo opinioni juaj, çfarë duhet bërë vendi ynë, pra Maqedonia e Veriut, çfarë duhet bërë për shqiptarët që jetojnë në diasporë? Është pyetje shumë e logjikshme, është pyetje shumë e vend, por ne dim sa bën një shtet i cili nuk ta akcepton e para si nacionalitet, e dyta me të drejtat primare që je në numër pothuajse më i madh, dhe unë gjithmonë e kam thënë se Maqedonët në ish Jugosllavi kanë qenë pak të përgdhelurit e Titos, dhe Maqedonia shpotoi nga shumë disfata shqiptare. Problemet me Greqinë i zgjedhi, emrin e ndëroi, me Bullgarin tani për tani janë probleme aktuale, po unë personalisht si sociolog e shoh se problemin më të madh Maqedonia e ka me shqiptarët. Mirë, por ne jemi shumë të butë, shumë të urtë, por kjo është përgjegjësia e pushtetit politik, e intelektualizmit dhe intelektualve që duhet të ngrenë zërin dhe të akceptohen shqiptarët si një komp, si një etnitet me shumicë. Derisa kjo nuk bëhet, do me thënë ne jemi kundër vetvetes. Pse jemi kundër vetvetes? Sepse askujt nuk i dhem koka për etnitet, për kulturë, për shkollim të rive, ku për fat të keq, sot po ti marrësh pushtetet tona, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në Maltëzi, edhe në Kosovë, për mua i shoh vetëm si degradim dhe degenerim të kulturës shqiptare. Për arsye se problemet zgjidhen nga lartë, nuk zgjidhen problemet kur unë me marginalitetin tim, unë me strukturën, me klanet e mia, me partin time jetoj mirë, edhe të tjerat le të rrotullohen në rrethin e dreqit, le të enden në rrugë të botës. Do me thënë, këta janë probleme serioze të cilët pushteti politik aktual ka përgjegjësi. Dhe këta, do me thënë, i ndihmojnë të keqes, e cila e keqe nesër do t'ju kthehet një bumerang. Dhe kjo është një gabim i madh kur të gjithë të rit ikin jashtë. Çfarë kërkojnë? Kërkojnë zgjedhje, kërkojnë një jetë më të mirë, kërkojnë të akceptohen nga pushteti. Dhe natyrisht është mirë, ka një definicion në sociologji se intelektual nuk është ai i cili rrin lart pezull mbi popull dhe shiqon gjendjen e tij. Intelektual është ai i cili zbret në popull dhe ndryshon strukturën, ndryshon gjendjen dhe prodhohen të mira materiale, ndryshon standardi në të mirë të njerëzimit. Kur shteti të vret, kur shteti të përzen, kur shteti nuk të jep mundësi, kur shteti u takon klaneve, ati lirit të individit nuk kemi. Kemi vetëm pranga të padukshme, por të jeton si njeri në këta pushtete, do me thënë, as vet ata mund të bëjnë pasuri, mund të mos i vret ndërgjegja, por të shiqojsh popullin, 80% sot lufton për bukë, kurse disa u dhanë shumë mas luksit. Prandaj, po përmendi edhe filozofin Erich Fromm, i cili në veprën ikjen nga liria, përcakton se 3 faktor që prishën, do me thënë, lirin e individit, kryesisht lirin e njeriut. Dhe ai cek për shembull
njeriu kur mendoj se do ta mbizotroj natyrën, plotësisht, për shtat nevojave të veta, a i bëri mashtrimin e parë, se natyra është fuqi edhe njeriu nuk arriti, nuk din fuqit natyrore, tërmetet, vulkanet e kuta diçka. Prandaj, gabimin e dytë e bëri kur caktoj pronën private, kur e rrethoj një copë tokë e tha, kjo është e imja, u bë anmik me tjetrin. Do me thënë, lindi problemin ndërnjerëzor. Dhe e treta, cek në ikje në galeria, do me thënë, ikish në galeria që të takon, është për shembull cek njeriu kur u dha mas luksit, bëri gabimin e tret dhe e mashtroj vetë veten. Më në fund, nxjerr konkluzionet. Pas mashtrimit vjen mashtrimi. Nuk ka zgjidhje tjetër, edhe politika aktuale mashtron njerëzit, por faktikisht mashtron edhe vetë veten. Zotëbëqir, ne falenderojmë shumë, ishte nder që ishi pjesë e emisionit tonë, urojmë që në të ardhmen sërish të trajtojmë dhe tema tjera. Falenderit edhe juve shumë që rezatoni dituri edhe jeni një medije mrekullueshme. Ju falenderit. Falenderit dhe njërë shumë. Nderuar shikues, ishte pra kjo pjesa me personalitetin e ditës, vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programin tonë.